pyetja shtrohet, sa hadithi ka transmitue Ebu Hurejra radiallahu anhu? Ebu Hurejra ka transmitue 5374 hadithe. Këto e transmiton Beqi ibn Mukhled në musnejdin e ti. Beqi ibn Mukhled është prej talebeve, prej nëzonsave, matë mdhaj të Imam Ahmedit rahmetullahi alej. Thotë se i ka transmitu 5374 hadithe. Imam Ahmedi në musnejdin e ti thotë se Ebu Hurejra radiallahu anhu i ka transmitu 3878 hadithe. 3878 hadithe. Shumë hadithe të përsëritura, dhe më thonë e ka përsërit njëtën hadith në shumë kapituj të ndryshëm. Thot 517 hadithe të Ebu Hurejra zgjinde në koleksionin e Imam Bukhariut, në sahiju në Imam Bukhariut edhe të Imam Muslimit. 517 hadithe. 326 hadithe janë muttafaqa alej, dhe më thonë, Imam Muslimi edhe Imam Bukhariu janë, dhe më thonë, dakord për saktësimin e tyne, edhe gjinde në të dy librat, dhe më thonë, 326 hadithe. 93 hadithe cilat i transmiton Ebu Hurejra gjinde vetëm në Imam Bukhariun, e që nuk gjinde, dhe më thonë, në Imam Muslimin, dhe sa 98 hadithe tjera gjinde në sahihun e Imam Muslimit, që nuk gjinde në sahihun e Imam Bukhariut. Do më thonë, numri i sakti hadithe që i transmiton Ebu Hurejra radiallahu anhu është 5374 hadithe. Thotë, këto hadithe i gjejmë të gjitha në kutubu sitte. Do 5374 hadithe cilat i transmiton Ebu Hurejra, të gjitha i gjejmë në koleksionin e 6 librave të hadithit. E 6 librave të hadithit janë Bukhariu, në sahihu i Bukhariut, sahihu i Muslimit, sahihu i Ebu Daudit, suneni i Ebu Daudit, suneni i Tirmidhiut, suneni i Nesaiut edhe Ibn Majes. Këto janë 6 koleksionet e librave të hadithit. Do të thonë gjitha këto hadithe i gjejmë në këto 6 libra. Thot 1300 hadithe janë të papërsëritura në këto 6 koleksionet e haditheve, të librave të mëdhaj. 1300 hadithe që i transmeton Ebu Hurejra janë të pa përsëritura. Thotë, në qofë se e marmi edhe studioj mirë, edhe këto 1300 hadithe, thotë shumica për i këtyne 1300 haditheve, i transmitojnë edhe sahabët tjerë, jo vetëm Ebu Hurejra. I transmitojnë edhe sahabët tjerë, edhe veqohet të Ebu Hurejra me 10 hadithe, që nuk i transmitojnë asë një prej sahabëve. Prej këtë komplet 5734 haditheve, dhe thonë që gjindën e 6 koleksionin e librave të sakt, dhënë 10 prej tyre, vetëm Ebu Hurejra i ka transmitu. Ndërsa, në koleksionin e 9 librave të mdhaja të hadithit, e që janë, dhe më thonë, këto 6 që i përmendëm, Bukhariu, Sahihu Bukhariu të i Muslimit, e Ebu Daudit, Nesaiu, Tirmidhiu të Ibn Majes, duke jashtu edhe 3 libra tjerë, Muataja Imam Malikut, mënë e mirë, mënë, dhe më thonë, Muataja Imam Malikut, Suneni Darimiut, edhe Musnedi Imam Ahmedit. Këto 3 libra dhe 6 tjerat janë 9 koleksioni librave të mdhaja të hadithit. Në këto libra, 9 libra, thot i ka transmitu Ebu Hurejra radiallahu anhu 8510 hadithe. 8510 hadithe radiallahu anhu. Thot 8960 hadithe, më falni. 8960 hadithe. 8510 thot janë muttasil, që janë të ngjitura, zinxhiri tyre është deri te pejgamberi alayhis salatu wassalam. Dërsa 450 janë që zinxhiri tyre nuk mrrin, domethënë është i shkputur. E tash, prej tyre thot janë 1475 hadithe që i kanë transmetue edhe sahabi tjerë. Që i kanë transmetue edhe sahabi tjerë. E tash, kur i largojmë thot hadithet e përsëritura, edhe hadithet të cilat i kanë transmitue edhe sahabit tjerë, Ebu Hurejra radiallahu anhu veqohet me 42 hadithe, që nuk i ka transmitu asë një prej sahabeve. Andaj, gjithë ata të cilat qojnë plohën sa i përket Ebu Hurejras radiallahu anhu, sidomos për rafidive dhe për shijave, që thujnë që qëra e helusuneti bazën e kanë të Ebu Hurejra, edhe Ebu Hurejra ja ka transmitu krejt fejnë atyne, e si miret feja për një njëri cili ka qeni vogël, edhe ka bo hijgjret me dine, kur ka bo hijgjret Muhammedi s.a.s. 6 vite, do më thoni kanë kalu 16 vite islam, për nga merit al-islam, edhe enda aj, do më thoni nuk ka qëndru me to, si ka transmitu gjithë to hadithe, edhe si me marë fejnë për ti, do më thoni këto që i cekëm,
Kretë ki tezë dyne të shijave, të rafidive, erëzojnë poshtë nga se shumicën e haditheve që da ti transmiton e Buhurera, prej 5700, prej 5374 haditheve, shumicën prej tyne i transmitojnë edhe sahabe tjerë. Përveç 10 prej tyne i transmiton e Buhurera, që nuk gjindën të asni sahabe. Dërsa prej 8960-ve, vetëm 42 veqohet me to e Buhurera radiallahu ta'ala anhu.